tu jamais avais dit cette charge d'état, l'oubli d'acheter à tout la main féminine. Si vous voulez, mais que l'on... Gueule, bien le vin. Ma pura sua figlia in decenni, tu puoi onore a mezzanina. Io giù dita, Shata. Io penso che per fare cura, l'animo sta, se l'ho, no. Le decide te smorrine, se non vendessi burro. Cile, mia che è mor, dove è il generale di Satoglion, Rolpoic? Dai, che c'è, ma che non mi cile? Ma poi mi fie, gli ignote! Guarda, c'è! Guarda, c'è! Guarda, c'è! La hoffe goi en tonbe! Pizza vohi! Nadia mir! Se che ne gli è? Ma forse che ne gli è mai tush! Dalla lettressa hat me da drita mai tush! Thank you.
gati. Durt për para. Durt net. Durt anash. Durt poshtë. Durt për para. Durt net. Durt anash. Durt poshtë. Mëra pak të. Prekni majet e kishtave. Komës. Mëra pak të. Shkristu. Mukades është burr. Zërmon... Ashtë këngëtarja ju? Po këna posë burr gjitë, është alirë. Po këna posë burr. Po posë zëmën Mukades. Ministria e punëve të brendshme në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës, Drejtorinë e Burgjeve dhe Teatrin Migjeni, vinë para jush me një koncert të bukur artistik, i cili do të ndikoj në riedukimin tuaj. E hapim programin me këngën Buz Adriatikut. Vazhdojmë programin. Po, një minut, një mjeshtër, si që mëni? Lësh. Atëhele,
dëshiron që t'ju përshëndes me një këngë. Covid Slashi! Ku t'i kërkoj rënjët e tua, parti? Si një rap madhështor, mbi këtë vënd të lasht, ke mirë nda nudhës, ku shkoj shtrangat. A të rajmë, të të shkullim, për ti, e që vaditesh, për shodës e tyre, e mes shodave, rritesh, e pa putoj në ditë miku, dërën po të zgjasi, ne me dhome hamarotin, gjithve në kegati! Ой, какой строф, мам.